Secili po çohet veç edhe për politikë është për t'u çudit. Pse? Prej mas luftës e sot. Janë ndrru tuli kryetari. E vërtetë. Tuli ministri. Dhe qëtu me kanë të tonë, ty be po, thonë kuj nuk e lo. Asnjë për popull punu s'ka. Asnjë. As që ky i fundit. As që ky, pse shka të bokë? Jo, se kur ti luj shbes, luja gjati, në gjiti me qata qitja qati, kur nuk bohen ma si tub e me fuel, një mendim, përfundimin kur ta bin, me një mendim. E, ai fol kryeveti, ky fol kryeveti, ai fol kryeveti, midis parlamentit që që jem, motra deputete, gjuje me shisha, fol Kris Buksi. Fjall, fol, fjall në dyta, po më konë nxanësat klasës parë, nuk shkojnë evre. Një. Këtyne e kanë thonë, fshije shpin, a borin për në pas vakt në sokak. Të qetësohen një herë popullin tanë. Këqyri shka jem tu hjek. Dikush nuk din ku nalet, s'din. Dikush është rahat, as unë s'në quhet. Se një kryetar që tu që zgjedhëm na, kryetar komuna Gmelin. Zateti ditë të hajde, hajde, pije kafe, hina, tha shka po ta merr menja? Thash po ma merr menja kështu. Ha, Thash ti je zgjedh me votat popullit. E gëzosh. E vërtet. Banu burr puno pa dallim partije. Cëllën onë që kënë në kohë parti teme. Po qa, qa është? Ama s'koftë s'kene. Thash edhe një për thamë, tri rryma njerëz i ki. Një e ki qëtrit për tuke. Një e ki unë që në kamë së në qohet. A një e ki të nga te kuraj që i ka shtri durt, kur i ka thonë Zoti nga si shkoni për binim, thot nga sa të nga është ti, qa s'ka me ta dhonë. Ai nga, nga, kur rëzu, S'mujt i shtrini edhe i durt. shtrini edhe durt me marrë edhe qa. Ma shumë. Po, a janë uli një kujt të kryet një të kom, ta që kjo jotja, ke nga ma di hava. Ta që të dilu për para që atyne që po ngasin, nali, Që ky që ratë ka për përdore unë, gjë, qaj që unë që në kom, thuj tash ti hajdi kada ka dal bashkë. E vërtet. Po, se dikush vlla të vujt për bukë. E dikush miliona. E dikush të i maru ndërtesën 10 kat për një javë. Ka, ka me jaroni. Penzia 100 euro, 100 euro dy kontrollet mjekit, barnat ku, rrymën ku, bërllogin ku, ujt ku, ti pse po i lyp këtu, ti në me lypsh ban ma qatë rrugë mu, që si paguj nale. E për 100 euro kesër për t'i paguj. Ja, s'ka shansë. Mu jeronin, ti merr... As, as foto, se ti merr, loqet. Ti 100 euro ha drek, unë 100 euro në ujt. Ti merr 5.000 euro. Edhe ku ka të halo, do të me vjellë kënena tash edhe pak me qitë për mi që aty. Unë e ku më marrë me divan ty. Në millu është ju konë. Unë kom dalë benzit 88-ën. Vallohi qatë penzion që e kum marrë dinar u konë atëherë, i kum ble 500 marka 2 milion xhep kanë metë. E me 500 marka një familje 3-4 antarë, mund më rënu, edhe me ta pagu rrymen, tatimin, ujtë, bërllogin. E me 100 euro s'mund, vëtë. S'mund. S'mund, e s'mund. S'ki ka i qanë. E tashti, e populli e mali, Kryeministrin e ke, po, politikan që ashtu. Ka zgjedh populli, po bre burr, ka zgjedh populli, po në për popull. Po tash na qysh i kemë senet, tash i kemë senet mirë heq. Që e probleme për ditë. E nuk mund me vendos vish një. Një familje s'madhe kur u reshin, gjinja u bajke, u reshin në veti, një e preshke që ata. Se ngoj ke krye familjarin, dal ke ja fot ke dajak ati, gjithë muna i në bela. A kur u bajshin bashkë, se keni një domaqen, o djem he e nali. Kur po tham unë e kap një hojt dilni që ati që të kap një. Në vërtet. Edhe këtu, mu bo me një fjallë, deputet, jeti partin, partia së kurgjo. Krejt deputet me një fjallë. Deputetët me një fjallë. Një thonë kryeministrit, hej, hej, a pronëm që të pu, shka po ta merr me një, pja bojmë që shto pu, aty bëhet mirë. E vërtet. Ky si kryeministër ka drejt me dalë me fol. Ai a gjetu fol, ky qefi ka shka thot. Na shiti, që është ka na boni, që është ka maraj. Këta duhet me hjek, hiq që këta qitë e qetën, si të ke Qamili, kongëll për cerk, kongëll për cerk, që ashtu ta ka shku drive. Sa për popull, popullin të hjek. A ja thojnë a kongës pak? Ja thojnë vallahi. Po. S'ki? Si ka ka ba? A kanë thonë kur s'ki bjeri fyllit? T'ja thonë s'ki, pse i fyllit s'pi bi, po pi bi, Po, lautës. bjeri fyllit. Vaj burrit o konga. Atjera.